Ndërko, që janë hedhur dhe vërsulur përsëri me aferat e vjetra korruptive, që nga koncesionet e reja që dhanë para dy javësh, tek zaptimit trualit të teatrit kombëtar duke ja dhënë bashkisë Tiranës, që është lavatrice e parave të pista të drogës, çdo ndërtim i ri që shikonin Tiranë, ose të themi shumica dërmuese, financohen drejt për drejt nga parat e drogës. Me hir apo me pahir, zhvilluesit janë sot të detyruar të pranojnë pastrimin e parave të pista drogës përmes lavatriçes së pastrimit parave drogës që është Bashkia e Tiranës. Ku krye betonieri bashkë me Edi Ramën po bëjnë eksaktësisht të kundërtën asaj që i premtuan qytetarëve të Tiranës. Po zaptojnë çdo shesh të lirë, po kërcënojnë çdo kënd që nuk i bindet vullnetit të tyre për të betonizuar çdo hapësirë që ka mbetur në Tiranë. Po kjo nuk është zgjidhje. Dhe kjo, jo vetëm që nuk e shpëton ekonominë, po do ta thelloj edhe më tej krizën, në veçanti edhe krizën e sektorit ndërtimit dhe të shitjeve të pasurive të patundshme. Pra, nuk e meriton emrin qeveri, është një regjim i cili në grahmat e fundit e ka të skalitur në ballë dhe në valigjet që po bëjnë gati të i marrin në largim e sipër, atë që në mënyrë të pandërgjeshme e projektojnë te një grup shumica ortakësh të tyre, kap qatë kapësh. Kjo është qeveria kap qatë kapësh para se të ikë. Por dëmi që po i shkakton ekonomisë kombëtare dhe familjeve shqiptare është i pallogaritshëm dhe i parikuperueshëm brenda një kohe të shkurtër, nëse nuk ndalin një orë më parë aventurizmin, hajdutrin dhe kalimin e fondeve të shqiptarve edhe në kushtet e pandemisë të një grusht oligarkësh me cilët kanë 7 vjet që vjedhin dhe batërdisin buxhetin e shtetit.